Kush janë shkaqet arsyet e një mashkulli që nuk realizon dot një fëmijë, kush janë shkaqet arsyet e një mashkulli që nuk realizon dot jetën e vet seksuale. Këto muajt e fundit mund të marrin shumë femra dhe pyesin, jo do të vizitoj burrin për problemet që ka. Unë konstatova që ai ka përveç kësaj ka edhe një problematik tjetër në të ardhmen e vet. Dëshirën për pasi fëmijë ne ta ndihmojmë që t'i arrijë qëllimin të vet. Dikur ne thenim që numri i spermatozoidëve do të jetë në 1 mililitër 20 milion. Gjithmonë më shumë po dalin laboratorët të cilët thonë e marrin përsive që e bëjnë analizën, por që nuk e bëjnë mirë. Kemi shumë shkaqe ke mashkull. Ajo që më shpesh është një patologji e njohur që quhen varikocel. 40% të rasteve të meshkujt që s'kanë fëmijë janë me varikocel. Keni kujdes, infeksionet seksualisht transmetueshme, jo vetëm që janë problematike, por na jep edhe një komplikacion pra. Dohampirja është një nga shkaqet tona kryesore në drejtim dëmtimit të spermatozoidëve. Dëmton lëvizshmërinë e spermatozoidëve. Dëmton numrin e spermatozoidëve.